Muslimani raportet e veta me familjen e vet i ndërton në bazë të besimit në Allahun xhaleshanu. Nuk kërkon veprim reciprok, nuk kërkon kthim të asaj që është vepër e mirë ndaj tyre. Gjithashtu, prej veprave të mira apo prej moralit të mirë, është edhe bamirësia ndaj fëmijëve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ma zaala Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayawarithuhu." Gjebraili a.s. vazhdimisht më këshilon të që të kësi dhe mirë ndaj fqinje, sa që me ndova se dhe ta bënë atë pjestar i të, rashigim, të rashiguose. Gjithashtu, duhet të mundohemi që të ata të afrojmë, apo tu asjelim më pranë tyre atë që është e dobishme për ta. E në me siguri se nuk ka gjë më të dobishme për fqinjet, për të afrmi tonë, për prinderit tonë, se sa besimin e Allahu Subhanehu e talë. Pra ndaj, është një Uh, vej për fisnike, uh, shumë e rëndësishme me të cilën ne fitojmë shpërblime të mëdha të këllahu gjereshanu, gjithashtu nëse e vepërëm ashtu si duhet, do shtë të jemi pjesë mara sa shkaktar që i dikush të shpëtohet nga zjarëmi i gjëhenemit. Prej moralit të mirë, është për hapja e selamit, me ata që i njohim dhe me ata që nuk i njohim, fjalët e mira që ti ushqejnë njerëzit edhe ata që i njohim edhe ata që nuk i njohim, të falim namaz në atën, kur shumica e njerëzve flen, duke e lutur Allahun subhanahu wa taala për vetën tonë dhe për gjithë muslimanët. Këta njerëz i ka përgëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasalam duke thënë men kana kedhalik yadkhulul jannata bis salam kush vepron kështu do të hynë në gjennetin Allahu Gjereshanuhu me shpëtim për Allahu Subhanehu e Talë. Prej moralit të mirë, është që t'i apish selam familjes të kur të hysh në shtëpi dhe kur të dash për i shtëpi. Kjo është do, shka, do shta di e neglijuar. Edhe prandaj, e, ne si musliman duhet të rikëthejmë, se nuk ka përshëndetje më të mirë kur ti, për atë njeri dëshiron shpëtim në këtë botë dhe në botën tjetër. duke i thonë, selamu alejk, gjithashtu, edhe selami mes njerëzve duhet të përhapet sepse sot fatkeqësisht selami ka mbet mes njerëzve të njohur që njihemi. Dorsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porositur që të, që të japim selam atyre që i njohim dhe atyre që nuk i njohim. Kjo tregon për një shpirt gjerësi, për një uh, gjendje të mirë të moralit të personi i cili vepron kështu. Për moralin e mirë është respektimi i bashkëshortëve, duke i domethën duke i nderuar duke i respektuar gjithashtu edhe duke pa sjellje të mirë